Nikosisht falenderoj edhe ka mërmonin e Jakub Bajrovi
gjitha aktiviteteve të cilat i realizon institucioni jonë me fëmijë. Ju faleminderit të gjithëve. Faleminderit prindër, faleminderit punëtor, urime, festa, gjithë të mira. Faleminderit. Programin e filloi me këngën Jana erdhi viti i ri. Këndojnë fëmijët e grupit. No.
Shqipëria vetë 28 i kanë. Unë i hapë shkullat, unë i silë të zërë, si jetë.
Toate talente, pamplete, lente, azi bine, azi vei. Tu apireva ghișa dardulițe. Thank you.
Пише, пише, локе в качулене, на опармінь
Pune cui ca mie. Cut the show!
but your local section. Hi.
sota prindër. Na falni vetëm 5 minuta për mos më pohë në ujë, po i ndojmë fëmijën për klasa dhe i ndojmë në rrota. Mia, shpërndohë në për klasa juve, baba Dimri do të vjenë të të sërë. Hajde, shkujnë në klasa. Sora, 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 Sora
Edhe kujtimi. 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 Aja së është Amore. Amore së është edhe Elia. Amore së është edhe Elia. Kjo është Elia. A një dajti me papirë që shumë. A një ashtu në e. Në që të Çe meç meç komment. Çe diabetes. Edhe kush është? Pa të primat, ata e kanë me të na kapur. Çure, po mo. Ai është rre. Çine. Na jam. Çure dia vati na. Çure lejes të vezimit edhe me. Nëse ti më informoni se ti merrni më. Çe sto po marrë. Me ti merrni. Ne ja kuptoj. Ne shati ku ato të bëjnë. Ne jam. Do la pe poeti cu tot.